Nuk është mbulesë ti që shdon, po mbulesë është që shdon Allahu. Ku ke pa ti mbulesë shami, në halon ka me shku në shkollë. Ku e ke pa kep? Ku e ke pa ti me vuni shami, me farmeja ka levis ka me shku në shkollë. Ku shta ka thonë këtë fëtfa? Ku e ke pa ti me vu shami, me shku me i bëkert huj? Ku o baba? Ku është nona? Ku e ke pa ti me vu shami, me shku në shkollë, me nëjnë mi disë 4-5 gjemve me ishti me kesh? Ku e ke pa kep? Ku e ke pa ti me vëshami, me dolë në rrugë, me bo selfie? Ku e ke pa këtë? Kusht ta ka mësu këtë din? Kusht ta tha këtë din? Prej kujt e more? Cili hosht ta tha këtë vetëva? Do të kujdesmi. Do të kujdesmi, o vlezër. Ke grunë e mlume, e ke vajzën e mlume. Nuk do të thote që ajo moshtë e lirë, si dole prej shpije, qka do të... Për në ajo ka zambër, edhe ta ajo vjen shajtoni. Për në atë mundet me mi botë si që shajtoni. Për edhe asoj du të shohë që t'ka një ka, për edhe ajo me ka komunikon mjetët e rjetët sociale. Du t'kujdesmi, du t'kujdesmi o lezër, t'ja kujtojmë edhe grave, edhe vajzër, edhe djemve, t'ja kujtojmë Allahun. Se në ndoshtë atë dikujt i folmi kur të zhënat talë vëllin, pasë të satë, i fol akhirat, i fol gjennet, gjahnem, i kalzon hadith, pëston hadith, po kur s'shkon mendja, t'ja kalzësh gruës tonë dhe një hadith dhe t'ja kalzësh vajzës tonë dhe një hadith. Kur nuk shon mendja ta ulish gruën tënde dhe ti thosh o gruaja ime pejgamberi ka thonë çështu, Allahu ka thonë çështu, ne jemi çigabojm, ne jemi mujna me u dobsu. Ai kemi këshillu ndaj herë gratë?